Kompania DH Albania fituese lotit një që është kontraktuar nga autoriteti rrugor shqiptar për ndërtimin e mbikalimin dhe nënkalimit të kishë sheshi Shqiponia, zdyrë është vënën e tim. Që për mëngjesit të djeshëm, përkurire e tiranës ka një suretimet për falsifikim dokumentash dhe pa barazi në tendera publik. Pritet që në ditët në vim, përkurire të sekuestroj të gjithë praktikën tenderuese për këtë lot rrugor dhe një erësht të kërkoj dhe dokumentacionin original për në qëndrës të biznesit të kësaj kompanije cila pretendon se është një kompani DEC e përsi amerikane Danwell Haberman. Pa dyshim, i pari që do të pyetet për, për këtë qështje është përfajsuesi ligjori kompanisë, 26 vjeçari, Avdjol Dobi. Hetimi i përguris ka njësur kërësish pas disa shkrymeve në media se kompania DH Albania ka fituar tenderin për lotin e partë të unazës re në përmjet një dokumentit të falsifikuar. Ky dokument që që pretendohet se është i falsifikuar është një vërtetim që në kompania e ka marrë nga departamenti shtetit të deluar në shubav në të cilin qartësohet se kompania përstigjose amerikane Daniel Haberman nuk ka asë një dityrim i përket taksave dhe pagesave të ndryshme në këtë shtetë. Por dy ditë më parë, në media, në emisionit të pa ekspozuarit të gazetarit Tulli Rakipi, kanë dalë të dhona se këj vërtetim nuk është lëshuar nga Departamenti Shtetit të Delwar dhe se gjithë përmbajtja dhe vula është falsifikuar. Ka që ka mjaftuar që përguria të një setimet për zbardu të shqish këtë njarë, ndërkonga në tjetër, arëshë ka vendosur të pezulloj punimet për ndërtimin e rrugës në lotin e parë, në të cilin është pallur fituese kompania DH Elbenia. Me zditën e djeshme, mësohet se në mbambjentet e arëshës ka qenë Avdjol Dobi, ku gjatë një takimi me drejtuesi të këti institucioni është përpjekur të i bind dhe të i garantoj se nuk ka përdorë dokumenta falco, për garancije ti nuk ka penguar kreon në rëshës për zullet punimet dhe në sjarimin e të gjithë situatës. Tashmo do t'i duhet prokurorve të tiranës që të zbardin të vërtetën e këti skandali, Ku pritet që jetimi të bashkëndohet edhe me drejtsinë amerikane, ku do të kërkohet zyrtarisht krahasimi dokumentacionit me ato që DH Albania ka paraqitur në tender dhe në QKB, me ato që janë nxjerr nga departamenti i shtetit të Delaware në SHB. Tashmë është herë për të folur se cili do të jetë rezultati i këtij hetimi, por për këtë çështje kanë nisur hetimet edhe në SHB. Zyra e sekretarit të shtetit në Delaware konfirmoi për zërin e Amerikës se ka filluar hetimet për të përcaktuar nëse kompania Danwell Hemermann ose ndonjë prej zyrtarëve të saj është përfshirë në aktivitete paligjshme mashtrime apo falsifikime. Në Shqipëri, degzimi pretenduar i Danwell Haberman është DH Albania, të cilën e drejton një çunak që dikur ka punuar si recepcionist në një spital privat në Tiranë dhe më pas papritur është bërë pronari një kompanie të quajtur i Trait Fix Media, ku ai zotëron 100% të aksioneve. Ky vetëm 26 vjeç, quhet Avdol Dobi, me origin nga Gjyrokasa për banues në Tiran. Kompanin i Trade Fix Media dobi e ka registruar në 23 mars 2016 me qëndër në vlorë, për gati një vit në ushtrim aktiviteti pas një mledhe të jazakon shme dobi vendos të pezulloj aktivitetin trektar. Por 16 muaj pas këti vendimi, emri avdjoll dobit del në një kompani tjetër të quajtur, dhe hë Elbenja, e cila në korrikun e 2018-ës është regjistruar në qendrën kombëtare të biznesit në Tiranë. Dobi Karolin e përfaqësuesit ligjor të kësaj kompanie me degë në Shqipëri, ndërkohë si përfaqësuesi ligjor e kompanisë Daniel Haberman në SBA është Nesha Lin Kunar. Mësohet se pas shpinës së 26 vjeçarit Dobi fshihen dy biznesmen ndërtimi të fuqishëm në Tiranë.